أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. هذا التما شيخ مزيد مفول برسان تملينا الله سبحانه وتعالى عند من دي من تي قد بما أدسسي ني مسلمان تمون دمي ما اندهمو فينا الله سبحانه وتعالى. فازنا جثة ديمسة في إسلامة na jep bindje në zemrat tona. Feja islame është pastrim për shpirtrat tona. Feja islame është e tillë e cila na i gdhend moralet tona, na lartëson në moralet tona, në sjelljet tona. Ose si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala yuhibbu ma'ali al-umuri wa ashrafaha. Vërtet Allahu ta'ala i do punë të larta, i do punë të fisnike, thot wa yakrahu safsafaha. Dhe i urren Allahu subhanahu wa ta'ala punë që janë të ulta. Dozër, një si musliman mundemi me ba shumë për fejnë a Allahu subhanahu wa ta'ala. Në gjdo plëm tokës, ku do që jemi, ku do që jetojmë, qëfar do gjendje, qëfar do rrethane, qëfar do qasti, mundemi me ndihmu fejnë a Allahu subhanahu wa ta'ala. Duke e marë kështu nga Kur'ani, nga suneti pastëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë fejnë madhështore, dhe të aparaqesim njerëzve, pra nga Kur'ani, nga suneti, dhe ashtu si që kanë kuptu brezat e parë, të islamit, ashtu si që në mësojnë dietarë të mdhaj. Se cili prej nesh pra ka mundësi me qenë faktor produktiv në shoqërinë ku jeton. Pra të aparaqes njerëzve këtë fe madhështore. Pra se cili prej muslimanëve vëllezër dëshiron që feja islame me kanë më e larta ndër fe tjera. Feja islame me kanë triumfuse. Feja islame më i dhanë hapësirë edhe vend tokën Allahu subhanahu wa taala. Mirë po si ndodh kjo? Si ndodh kjo? Pa të shumë vëzër këta në e ka sharu Allahu subhanu wa ta'ala në Kur'an edhe ka përmend se fillimi i rrugës është pikrisht nga vetvetja jon. Allahu thot, inna Allahe la ju gajiru ma bi qaumin, hatta ju gajiru ma bi anfusihim. Vërtet Allahu nuk e ndryshon gjendje në një populli, derisa ata të ndryshojnë vetvetën e vetë. Dhe poshtu thot Allahu subhanu wa ta'ala, qad aflaha men zakkaha, vese ka shpëtu, ka sukses ai njeri i cili e ka pastru vetën e vetë. Wa qad khaba man dassaha, ndërsa ka dështu ai personi i cili e ka shtyp e ka për ul veten e vet me gjunahe. Dhe këto ajete po na tregojnë se rruga fillon me veten tonë, pa nga vetët tona. Çfarë do thotë kjo? Do thotë se ti fillimisht duhet të mëkan musliman edhe besimtar hakikat i vërtet i mirëfillt, duhet të mëkan i vërtet i sinqert në islamin ton, duhet të mëkan i vërtet i sinqert në imanin ton. Me kjo do thotë që ti me pas lidhje të fortë me Allahun subhanu wa ta'ala. Pra lidhja jote me Allahun me kanë lidhje e fortë. Me shpresun Allahun subhanu wa ta'ala mu friku për i ti, mu friku për i dënimi ti. Pasaj dhe që kërë ki lidhje në ashtu si shduhet me Allahun subhanu wa ta'ala, kjo bon pasaj që ti vazhdimisht me përmend Allahun subhanu wa ta'ala, me pas gjuhën e lagur nga përmendi Allahun subhanu wa ta'ala, me kujtu Allahun me zemër, me gjuhë dhe me gjymtyrë. Si e kujton me gjymtyr, kur ti i kryn udhrat e Allahut gjithë pa asnjë përjashtim edhe largohesh nga ndalesat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra ti kur përpiqesh me zemrën tënde, me trupin tënd, me kan wali i Allahut subhanahu wa ta'ala, do thot me kan i afërt me Allahun subhanahu wa ta'ala, nuk është diçka e pamundur vëllazër kjo. Nuk është diçka e pamundshme e vështirë siç para mendojnë diçka. Disa, pra është e lehtë, ajo është çka kërkohet prej teje me kan besimtar siç duhet, me kry obligimet e Allahut edhe mu largu prej harameve. E pastaj vin premtimet e Allahut, siç thotë Allahu, ela inna awliya Allahi la khawfun alehim wala hum yahzun. Ka thotë Allahu vin i re, vërtet se për miqtë e Allahut, pra evliat e Allahut nuk ka arsye për të friksuar, edhe nuk ka arsye që ata të pikllohen. Kush janë këta? Sharon Allahu thotë alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ata të cilët kanë besuar Allahun edhe janë rujt prej gjunave, pra i kanë kryer obligimet edhe janë rujt prej gjunave. Por ashtu vëllazër, kjo arrihet kur ti largohesh nga haramet, han vetëm halal edhe largohen nga haramet. Kështu i afrohesh Allahu subhanu wa ta'ala, je afer Allahu subhanu wa ta'ala, je i tillë që Allahu pastaj ta pranon lutjen tane. Si shkarë në një ether kanë thonë, etib matameke tekun mustajabet da'wa, ha halal gjërat pastër të atë mira, Allahu ti pranon lutjet. Këta vëllezër pashtu arrin pra kur ti je i tillë që nuk mashtrohesh nga dunjaja, nuk mashtrohesh nga shejtani,
nuk joshesh nga epshet e ndalume, nuk bahesh rob i dirhemit e i dinarit, pra nuk bahesh rob i gjërave materiale tjetër së bote. Kur ti i refuzon epshet, i refuzon dyshimet, i refuzon epshet cilat mundet nesër me në më bashkë kakë që ti mu hedhën zjarin e gjehnemit Allahun arun. Dhe kur ti e i qëndru shumë në hakën fene Allahu subhanu wa ta'ala, kur ti i përgjigjesh muezinit 5 herë brenda ditës kur ai thret hayya ala sala, hayya ala falah, do të eja namaz, eja në shpëtim. E pastaj nëse je person i tillë, padyshim që Allahu subhanahu wa taala komet lumturon këtë botë edhe në botën tjetër. Me pikërisht vëllezër për muslimanët kur e kanë arrit kët nivel, kët gradë të lartë kur kanë qenë miqtë Allahut, evliat Allahut, ka ardhur pastaj ka zbrit Allahu edhe ndihmën e tij. Edhe ju ka ndihmuar në momentet më të vështira kundër armiqve tyre. Pse se janë miq edhe tafën te Allahu subhanahu wa taala, Allahu thot: "Dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu." Kjo është kështu sepse Allahu është mbrojtës i besimtarëve. "Wa anna al-kafirina la maula lahum." Dhe se për jo besimtarët nuk ka mbrojtës. Çështja tjetër vëllazër, nëse dëshiron me të ndihmu fen Allahu subhanahu wa taala, pa tjetër duhet me e zbatu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala aty ku jeton. Thot ti me reflektu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala në vetën tane. Thot njerëzit kur të shohin si person që je i qëndrushëm edhe stabil në fejnë tane. Je person i cili je në gjendje me sakrifiku për fejnë tane. Të shohin si musliman dë mshirëshëm, musliman dë mëthon dë but edhe që je afer me njerëzit. Të shohin si njeri që je i cilësu me gjitha cilësit cilat i përmban Kur'ani, me cilat Allahu subhanu wa ta'ala i lavdron robrit e vetë në Kur'an. Pështë dhe Allahu wa ibadur Rahmani ledhina e mshune ala l'ardhi hauna. Rob të gjithë mëshirshmit janë ata të cilët ecin e tokë me qëtësi. Wa idha khatabahumul jahiluna kalu salama. Edhe kur i narantët i lënë thonë me fjallë, ta thonë salam. Dhe në vakthejnë me fjallë mira, jo me fjallë ofenduse. Nuk binë një nivel me ta. Pa dhezër, pa tjetër, duhet me patë ti islamin tjertë, familia jote, gruja jote, fëmijët e tu, fëshini ytë, rrethi ku jeton. Me të patë dhëtë se ti reflekton islam, je person produktiv në rrethin ku jeton. Mos me kanë person dhëtër i cili ju bën zulum tjerve, i cili i bën tjert me qajt, i cili ju bën padrejsi njerëzve dobë, i cili bën harame, i cili bën mashtrime, i cili bën kurtha dhe gjanat të mërshme, e pastaj pretendon se unë thot jam musliman, thot e kom qka zemrën e pastër, edhe thot qka, ajo që është për hapë sot, thot unë jam musliman qka mesatar, kurse ty, thot qka ti je ekstremist. Thot e me persona t'il, islami nuk shkon për para, bon, islami nuk ndihmohet me këta njerët. A dhe vëdhe pëse cili person që është në gjendjet e t'il, duhet edhe një herë me i ba atori kalkulimet e veta, me i ba edhe njëherë logarit, edhe me ju këthy ashtu si shduhet jetës e imanit, njërë reale, njërë vërtet. Pra me ju këthy tek vërtetësia, tek sinceriteti, me ju përmbajt urdrave të Allahot, si me fjalë, po ashtu edhe me vepra, kuptohet nëse dëshiron të jesh i lumtur këtë botë, edhe botën tjetër, edhe dëshiron me kam prej atyre që ndihmojnë ashtu si shduhet fejnë Allah, subhanu wa ta'ala. Qështja tjetër vëzën, nëse dëshiron me ndihmu islamin, atër pa tjetër duhet me përhap dashurin mesin e muslimanëve. Duhet me i dash vëllezërit e tu musliman. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Thot skeni mbën hyn xhenet derisa të bëheni besimtar. Wa la tu'minu hatta tahabu. Edhe smundi thot me kanë besimtar ashtu siç duhet derisa thot ta duni njëri tjetrin ashtu siç kërkohet. Vëllezër muslimani pra duhet me kanë ashtu siç është në xhami, thot kur është i afërt me vëllezërit e tjerë musliman. Rrin afër me ta, me një saf, afrohen njëri me tjetrin, rreshtohen ashtu siç duhet, ajo sjellje, ai moral duhet me përcjell edhe jashtë xhamis. Ndërsa sot e shohim të kundërt, po në xhami ishe musliman të afër njëri tjetrit, të bashkum njëri me tjetrin. Mirë po, kur dalim jashtë xhamis, vrem se është diçka krejt e kundërt. Thonë muslimani e urren muslimanin tjetër, muslimani ka zili për muslimanin tjetër, mundohet me dëmtu muslimanin tjetër, ndoshta edhe e ngrit dorën mbi muslimanin tjetër, Allahu na ruaj. E pa dëshmi dhe këto, gjitha këto bëjnë që me pas përqarjen e atë shoqëri të muslimanve, Allahu thot, innamal mu'minuna ikhwa, vërtet se besimtarët janë vëllezër. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vëllezër, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Askush prej jush nuk beson ashtu siç duhet
derisa t'ia dëj vllajt e vet musliman atë që ja don për veten. Pastaj kur ti pra e don vllahun ton musliman, atë pa dyshim se nuk i mu tregu mendje madh ndaj ti. Ki me kanë modest, ki me kanë i thjesht, domo nuk i me nënçmu, nuk i me tall, nuk i me bë pa drejtësi, nuk i me përqesh, nuk i me në përkam. Sepse e don se është vlla i yt, Allah do thotë ka vllazëruar me to, është vlla i yt për hir të Allahut. Edhe ndonë që në disa raste je për parësi edhe ndaj vetës. Mirë po edhe nësë nuk mund është me arritë këtë nivel, atër spaku silu me ta ashtu si shki qef që ajë mu silu me ty. Vazë pa tjetër pra du të me pas afërsin mes muslimanve, ti ndihmosh, ti esh solidar dhe të me vlezrit tu musliman aty në shoqërin ku jeton, ti takosh me ftyrë buzqeshur, e kështu me radhë gjërat kësaj natyre. Çështja tjetër vëllezër është që nëse dëshirojmë ta ndihmojmë Islamin, atëherë patjetër duhet të jesh person i fortë, i qëndrueshëm, stabil në vërtetë. Do të jo person i cili kthehet mrapa, jo person i cili lëshon pe, tregohet domethënë tolerant në fenë e Allahut subhanahu wa taala, është fjala për keq. Mirë, po kjo nuk do të thotë se ti tash më dalë dhe më kasafyt me njerëzit në rrugë, më rreh me ta. Jo. Qëllimi është vëllezër që ti më kanë stoik, me kanë i qëndrushëm fejnë Allah subhanu wa ta'ala, edhe njëjtë në kohë me urdhru për të mirë edhe me ndalu nga keqja. Allah thot, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya u ba'd, dhe besimtarët dhe besimtarët janë mish një anë tjetrit, pse thot, ja emuruna bil ma'rufi wa janhauna 'anil munkar, urdhrojnë për të mirë edhe ndalojnë nga keqja. Andaj kur të sheni person musliman i cili është duke u marë për shembull me kamat, apo bën zina, Allah na ruaj, apo bën gjunahe të mëdha, apo merret me shitblerje të rektit ndalume, apo me rrushfete, apo bëndje në gjënah të madhë, atër duhet me këshilu pa tjetër. Duhet me këshilu pa tjetër. Edhe me asharu që është në qush është. Sepse gjënahat që a i bënd nuk e dëmtojnë vetën ata, mirë po e dëmtojnë krej shëshrinë muslimane. Pra vëllëzër, anija, pra, si shtojnë ecë, me gjithë ata që i ka në bordin e sajtë, edhe nëse janë do thotë mirë, edhe nëse janë të këshi. Mirë, po nëse ndodhë pasaj që të këshit e marrin o dheqen, pa dyshim që kanë me i fundos të gjithë. Andazër du të me pas kujdes pra këtë qështje. Qështja tjetër, vlezër, e cila në ndihmon që ne, do thotë, të ndihmojmë fejnë Allah, në mundëson që ne të ndihmojmë fejnë Allah, subhanu wa ta'ala, si shtamë është edhe, pa dyshim, urdhrimi për të mirë edhe ndalimi nga e keqja, a e me ndërlidh me këta, pare se të kalujmë të pika tjetër është të themi se, pse janë shfaq gjitha ato të këqija në shoqërinë ku po jetojmë ne sot? Pse janë shtu njerëz që nuk e falin namazin? Pse janë shtu femrat muslimane të cilat domthonë nuk janë mbulume apo nuk e kanë mbulesën ashtu siç duhet? Pse janë shtu njerëz që bëjnë gjunahe? Këtë kjo vëllezër vjen si pasojë se e kemi lanë anash urdhrimin për të mirë dhe ndalimin nga e keqja. Duke filluar nga vetja jonë e pastaj edhe nga shtëpia. Po njerëzit vëllezër shikojnë në shtëpinë e vet kemi defektet të mëdha, do thotë antarët e shtëpisë nuk është në gjendje me këshillu për të mirë dhe me ndalu nga e keqja. Zoti i shtëpisë baba vjen. Ai ndoshta fal namaz. Vërejm që do thotë fëmijët gjatë kohës namazit nuk e din as ku i ka. Ndoshta i ka në rrugë, ndoshta i ka duke fjetë kështu më radh. Nana, e vren nana është e mbulume, ndërsa vajzat i ka të pambulume. Këtë vëzë vjen se kemi dështu, do thotë, me përjashtim të atij që e ka mëshiruar Allahu në bartin e kësaj përgjegjësie. Urdhimin për të mirë edhe ndalimin nga e keqja. Baba do thotë zoti i shtëpisë që është shtylla e shtëpisë, ende nuk e ka kuptuar dot përgjegjësinë e madhe me cilën e ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala, edhe bëhet kinse kjo çështje nuk i përket atij, nuk është në interesin e tij. Nuk merret me to, nuk merret me fëmijët e tij. Mendon që kryesoja është ka mi osiru fëmijëve gjanat ushqimore, vesh mbathjen, ndërsa sa i përket edukimit fes, nuk merret me atë punë. E Allahu thot ja ju helledhina amenu, ku anfusekum ve ehlikum nara. Shkëndazër, ajet shumë kërsnus, thot, o besimtar, fëturuajni vetën tuaj dhe familje tuaj nga zjarë i gjehnemit. Wa ku duhan nasu vel hijara, lën djekse cilit janë gurët dhe njerëzit dhe gurët, alejha malaiketun ghiladhun shidadun. Thot, Allahu atë zjarë thot e mbikëqyrin engjëj, që janë shumë të ashpër, janë të vrashtë dhe të ashpër, dhe të s'kanë mshirë ndaj atyre që i dënojnë Allahun. Thët, la ja asun Allah e ma amarahum, ma je faalun e ma ju umërun. Thët, cilët engjët janë që nuk e kundërshojnë Allahun në urdhrat që a i urdhran, edhe me njëherë zbatojnë atë që i urdhran Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu na urdhran që ne me e këshilu një anë i tjetrin
për të vërtetën. E pa të gjithë që personi i cili ma shumë të e meriton që ti me e këshilu, është familia jote, bashorte jote, fmitë e tu, e pastaj ata që i kinën përgjegjësinë tënde. Pa tjetër lëzër duhet këtë këshilim të ndërsjel për të vërtetën edhe për pasimin e saj. Qështja tjetër lëzër që ndërlidhet me këta që e cekëm përgjegjësinë e madhe që ka prindi, shkoni çfarë hadithi thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë إن الله سائل كل راع عما استرعاه. Thot padyshim se Allahu thon ditën e kiametit, ditën e kiametit thot do ta pyes secilin për atë që ja ka dhënë Allahu në përgjithësi. Do thot a ke jap hakun ashtu siç duhet apo? Thot hafidha zalika am dhayya. Kur të pyet Allahu a ke dhënë hakun mundin ashtu siç duhet, a ke rujt apo a ke humbë Allahun? Thot pejgamberi sa thot hatta yas'al ar-rajula an ahli bayti hatta yas'al ar-rajula an ahli bayti deri sa thot Allahu kom e pyet njerin edhe për antarët e shtëpisëve. Do thot ai u ke mësu fen Allahu subhanahu wa taala apo jo. Andaj vëllazër nëse jemi tillë që nuk mundemi do thot me i urdhëruar për të mirë edhe me ndaluar nga keqja njerëzit që janë jashtë shtëpive tona, atëherë spaku ta urrejm të keqen që ka me zemrat tona edhe spaku të mundohemi që fenë Allahu subhanahu wa taala ta praktikojmë veten tonë edhe në familjen tonë. E nëse je i tillë atë shpresohet inshallah te Allahu që mu arsyet u kur dalim para Allahut në ditën e kiametit. Çështja tjetër vëllazër që është një që ndërlidhet me ndihmën e fesë, është një dyshim që është i përhapur apo më thon vezvesi i shejtanit tek njerëzit, mendojnë se përderisa njeri ka gjunahe, atëherë nuk i takon me i thirë njerëzit tjerë në fenë e Allahu subhanahu wa ta'ala. E kjo vëllezër nuk është kështu. Nuk është kështu se nuk ka njeri pa gjunahë, nuk ka njeri pa gabime. Kë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kullu ibn ademin khata. Çdo birë ademit është gabimtar. Wa khairul khata'in at-tawabun. Dhe gabimtarët më të mirë janë ata që pendohen. Që ata kanë thënë dietart nëse personi i cili ka gjunahë, dhe gjithë jemi tillë, thot nuk i urdhron njerëzit për të mirë, nuk i ndalon nga e keqja, thot derisa unë t'i la ato gjuna, ka thonë s'kish me mbet askush i cili i thirr njerëzit në udhëzim edhe i ndalon nga e keqja. Edhe do thot ky simbol madhështor i fesë islame do të zhdukej. Se realisht nuk ka njerëj pa gabime. Dikush më shumë e dikush më pak. Andaj vetë edhe nëse njerëj ka gabime, nuk duhet mu ndal nga thirrja e tjerëve në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, mirë po njëtin kohë kuptohet, duhet mu mundua dhe mi largu ato nga vetvetja. Çështja tjetër vëllazër, nëse dëshiron pra me kanë i tillë që ndihmon fenë Allahu subhanahu wa taala, atë ti me kanë i qëndrueshëm fenë Allahu subhanahu wa taala. Me kanë i qëndrueshëm në Islam, sidomos në kohën në cilën po jetojmë, kohë e ndryshimeve të mëdha që po ndodhin, kohë e dyshimeve të mëdha që përhapen rreth Islamit. Dyshime këto që edhe fushata të mëdha dhe të egra të cilat mundohen me e prish imazhin e islamit në sytë e njerëzve. Dyshime të mëdha të cilat, domethënë janë tilla që i sulmojnë edhe gjërat e prera, bazat edhe fundamentet e fesë islame. Domethënë këtu ka arritur çështja që njerëzit muslimanë më i ushtit dyshime edhe rreth librit të Allahut, rreth sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kështu me radhë. Andaj vëllezër, patjetër pra duhet të jemi të qëndrueshëm përballë këtyre dyshimeve. Të jemi që ndrushëm bindje ndaj Allahu subhanahu wa taala, nga këto parime dhe themele madhështore. Do thot nëse ti qëndron i paluhatshëm në besimin ton, në këto parime, morale, cilat na i ka sjell feja islame, duron ndaj epsheve, ndaj dyshimeve, atë pa dyshim kjo është ajo që kërkohet prej teje mas shumë din kohën që po jetojmë, nëse dëshiron me ndihmu islamin ashtu si duhet në veten tane edhe në shoqërinë tane. Me fjalë tjera, dhe dhe me thanë që ndrushmeria jote, stabiliteti jote në islam, është prej ndihmës më të madhe që ti sot mund është me jajpë islamin, në kohën cilën po jeton. E si arrijet, dhe zër kjo, pa dyshim kur arrijet kur ne uzohemi për mes uzimeve të Kur'anit, jepemi pas bindjes në Allahu subhanu wa ta'ala, kapemi pas Kur'anit, sunetit, për amen sallam, edhe uzimit që është në to. Allahu thot pasaj, ja ju helladhina amenu, in të nësuru Allahe jansurkum, wa ju thebit akdamekum, o besimtar, nëse ju ndihmoni Allahun, pra fenë Allahut, Allahu do t'i ndihmoj juve edhe do t'u afërcoj këmbët. Pa do t'i bëj stabil në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Transmetor dhe zëse pejgamberi s.a.s. e ka thënë një lutje shumë shpesh. Si thot Enesi radiallahu an,
Thot prej lutjeve më shpeshta të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka qenë ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala din. O Allah, don ti që i ndryshon gjendet e zemrave, thot përforcoje zemrën tanë në fen time. Po ashtu kështu luteshin edhe sahabët. Shikon Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu thoshte Allahumma inni es'aluka imanan la yartad. O Allah, thot unë të kërkoj iman i cili, domthon nuk kthehet në kufër pastaj po. Wa na'iman la yanfad. Edhe kërkoj prej teje kënaqësi pra e cila kur nuk zhduket pa kënaqësinë e xhenetit të Allah subhanahu wa ta'ala. Po ashtu lutja tjetër që ja ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Shaddad ibn Aws radiallahu an, Allahumma inni es'aluka thabata fil amr. O Allah, më jep qëndrueshmëri në çështje pra në fen islame. Pra zër, kur ti je stabil pra, edhe i qëndrueshëm fen e Allah subhanahu wa ta'ala deri në vdekje, atëherë padyshim kjo është ndihmë e madhe që ta ka jap Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe me këtë ti e ndihmon së tepërmi fen e Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe zër, na duhet me ditë se jeta është e shkurt. Thot, ne jemi duke shku drejt Allahu subhanahu wa ta'ala prej momentit që kemi lind, jeni në udhtim i cili përfundon me vdekjen. Andaj, kur dalim para Allahu subhanahu wa ta'ala, qëfar kemi për t'i thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, ndërkohë që jemi tilë, do të thotë që jemi dorzu edhe jemi dobsu para epsheve, para joshjeve dhe gjanave cilat, do të na kanë heshu në jetën e kësaj bote, para dyshimeve. Jemi tregu dobt para tyre. Si do t'i dalim kështu Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë gjendje? Si mundemi nëse jemi tilë, ka që dobt, do të thotë me ndihmu fena Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj vetë pa dyshim ai çfarë kërkotur që ti më ia dhan besën Allahu subhanahu wa taala që me fillu do thot një fillim të ri, një faqe të re do të thon jetën tënde ku e gdhend veten tënde, e gdhend do të thon shpirtin ton. Edhe përpishesh fillimisht me përmirësu veten tënde, fen veten tënde, pastaj edhe në shoqërinë ku jeton. Pra vëzër çështja e ndihmesës së fesë Allahu subhanahu wa taala, ne duhet me ditë vëzër se feja islame është fe e ndihmume prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po, Allahu subhanahu wa ta'ala ka caktu, dhe më dhanë ligje, cilat kur nuk ndryshojnë, edhe kur nuk largohen. Andaj nëse dëshirojmë që ne me ndihmu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, pa tjetër duhet me ndërmar këto ligje që i ka pru Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë bot. Andaj kush kapët për tyre, pa dëshim që keme arrit premtimin Allahu subhanahu wa ta'ala, si që thotë Allah, in të nësurullaha, janë surkum, nëse ndihmoni Allahun, Allahu ju ndihmoni juve edhe ja ofërcon kant. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot bashir hadhihi al-ummata bis-sana'i war-rif'ati wan-nasr. Thot përgëzoj këtë umet, pra umetin islam, sa ata do të jenë ngritur, do të jenë të lartë, edhe do të ndihen ndihmën prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa at-tamkin fil-ard, edhe Allahu kom i dhon pushtet në tokë. Mirë po shikon, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Faman 'amila minhum 'amala al-akhirati lid-dunya." Kushdo prej tyre, pra prej muslimanëve që me punë të ahiretit dëshiron me arrit jetën e kësaj bote, thot lam yakun lahu fil-akhirati nasib. Nuk do të ketë kur far hise në botën tjetër. Andaj vëllezër, pse na ka plu neve muslimanëve kjo gjendje në cilën jemi sot? Kret kjo është vëllezër si rezultat i gjunaheve tona. Shkujdesjes tonë ka shi obligimeve të Allahut, fes të Allahut. Shkon vëllezër në luftën e Uhudit, një urdhën sahabit, një urdhën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk e kanë zbatuar edhe çfarë masakre ka ndodhur. Bën një vrapër mbi 70 sahabi. Është masakru axha i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është plagos pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. On ka qenë në rrezik edhe më vra. E kur kanë pyet sahabët çuditur anna hadha, për nga na erdhi kjo, çaj u thot Allahu, surën Al Imran thot qul huwa min indi anfusikum. Thuaj kjo është prej vetes tuaj. Prej vetes tuaj, ose keni kundërshtuar urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ose këtë kjo gjendje është si pasojë e asaj që kemi bërë vetë. Djetari madh Islam Malik ibn Dinar rahimahullah ka thon inna sudur al-mu'minina taghli bi a'mal al-birr. Thot vërtet se thot gjoksat, zemrat e besimtarëve thot vlojn thot me punë të mira. Thot wa inna sudur al-fujjar taghli bi a'mal al-fujur. Ndërsa gjoksat, zemrat e njerëzve si thot vlojn me atë me punë kësia, domethënë qysh me bë punë kësia. Pastaj thot wallahu ta'ala yara humumakum. Thot ta dini se Allahu i sheh këto brengat që ai keni ju në zemrat tuaja, dëshirat që ai keni me bë. Thot fëndhuru ma humumukum rahimakumullah. Andaj thot Allah më shërof të shikoni mirë se cilat jë mbrenga tuaja. Qëfar halë ki, qëfar brengë ki. Andaj vëllezër, si që tham, ndihma islamit është brengë dhe halë i çdo muslimani dhe njëjtën kohë është obligim për secilin musliman. Andaj e qëfar të kërkohë vëllezër, është që na si musliman me eri përtri imanin ton, mi u këthy të uhidit Allahu subhanu wa ta'ala,
توحيدت بسر ما عضروا الله سن شريشت الله فض يا أيها الذين آمنوا دخلوا في السلم كافة فتو بس امتارتت هن ان اسلام ترسشت فدود ما هي بلزر ان اسلام ترسشت يوم امار من مباسي كوري ثار تليبرت شي شرطان الله القرآن أتؤمنون ببعض فتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فدود ما امار اتوكوت كونفنون اما لان اتوكوت كونفنون يوم اسلام بلزر دود ما هي ترسشت الله سبحانه وتعالى ولذر نكا پارایمرو تکمی کویدس nga imani i cili është i përzim me njolla me njolla të shirkut me njolla do të thot kufrit Allahu na rujt me njolla të bidateve me njolla të gjunaheve Allah thot wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun thot shumica atyre thot nuk besojnë Allahun ndryshe vetë duke i bë shirk sa njerëz vëzër sot pretendojnë që është musliman mirë po është se i bën shirk Allahu subhanahu wa taala numër i madh bon shirk shkon dhe thotë i adhuron varrët prejnë therë për ta kurban i lutë në vend të Allahu subhanu wa ta'ala gjitha këto që binë ndesh me besimin e pasër unë të uhidi vëzër besimi pasër është kusht i kryesor që Allahu me të ndihmu dhe gjanë që farë thotë Allahu thotë wa'ad Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat Allahu thotë i ka premtu atyre që kanë besun mesin e ju edhe kanë ba pun të mira ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم سالله قوم يبان مكمس نتوك قوم يبان بوشتت نتوك أشتو سيجو كادان أتورة para نيش para مسلمان فت وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم إذا الله قوم يوفوشيزو فين تسلن آية كازيد برتا فين إسلام فت وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا إذا فريكن قوم يوندرشوش كاما سيغوري Mirë po, farë kushti shikone, thëtë Allahu, ja, budune një, la, ju shtikune bishë. Me kushti ata mu madhuru, vetë mu, po, thëtë Allahu, pa më bashirë ka zgja. Të vëllitër në shirë ku i madhë, hinë edhe shirë ku i vogë. Pra gjithë gjithë që ka emrin shirë. Plazër du të me ditë se Allahu nuk pranon adhurim i cili nuk është i sinqert, i kulum, vetëm për hatër të Allahu, vetëm për Allahu, subhanu atër, edhe nuk është si pas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah thot, ala lillahi dinu l'khalis, dhe vini re, thot, adhurimi, dhvan, për Allahun duhet jetë qka i pasër, Allah të bërket adhurimi i pasër, i kulum, për Allah nuk pranon, vëzër adhurim, nuk pranon Allah nëse ka qenë, dhvan, i përzim, pjesërisht për Allahun, pjesërisht për dikon tjetër. Qështja tjetër, vëzër, që ndërlidhët me këta që e tham, dhe thot, për gjërave që na mundsojnë që ne me ndihmu fejnë Allah, subhanu wa ta'ala, është edhe bindja se e ardhmja i përket kësaj feje. Vëllezërna, duhet si musliman fillimisht me kanë bindun që e ardhmja i përket islamit. Kjo është akide vëllezër e besimtarëve në çdo kohë e në çdo vend. Se Allah do të shtu ka premtuar. Allah thot wallahu ghalibun ala amrihi. Allahu i kanë kontroll gjitha çështjet e veta, walakin akthara an-nas la ya'lamun. Mirpo shumica e njerëzve nuk e dinë. Andaj vëllezër sado që i shohim armiqtë e islamit, duke shpenzu pasuri, duke shpëdhan mund, që me e shkatru këtë fe, atër duhet me e ditë dhe zërë, me kanë bindun, pra tërësisht bindun, plotësisht bindun, se gjitha këto kanë me marë fund. Edhe se ardhmja i takon islamit. Pa tjetër, se kështu ka premtu Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an. Edhe ka premtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tij na ka tregu. Dhe ka të regu që udhëzimi islam edhe drita islamit ka mu përhap në këtë globin toksor. Pra zër, e ardhmja pra, kur themi e ardhmja i përket islamit, nuk është vetëm një slogan që ne musliman duhet e ngrejmë lartë edhe e reklamojmë, jo, mirë po është ka metodologi, është akide, është sharia, diçka në cilin ne jemi të bindur tërsisht edhe që ka besojmë, besojmë prerazi. Pa tjetër duhet me besu vëleze pra që e ardhmja i përket islamit edhe të jemi të qetë në këta, pa marë parasysh se në çfarë periudha të rana dhe të erta kalon umeti islam, pa marë parasysh do thot sa çfarë zullumi ju bëhet muslimanëve, pa marë parasysh sa njeri largohet nga feja Allahu subhanu wa ta'ala. Allahu ka bërë që ardhmja i përket, do me kam për këtë fe, për islamin, mirë po, kur muslimant i përmbahen fest Allahu subhanu wa ta'ala. Kur muslimant bëhen të dejnë, e meritojnë të thot me e bart fejnë e Allahu subhanahu wa ta'ala, atër ka me arë ndihme Allahu subhanahu wa ta'ala. E Allahu nuk e shkel premtimin. Se Allahu thot,
وكان حقا علينا نصر المؤمنين. اش دتيرا يونا شكون هذا الله اش دتيرا يونا ما يندهمو بسمتار بيبصيل بسمتار سيتان بسمتار سلت يان برنيما بسمتار ذا الله ثوت كور بشكون جانين البروفيت و سسي دو ثوت كان مندو سي يان دو ثوت يان برغنيشترو nga popli tyre edhe s kan miu pergjigj ثوت جاء هم نصرا بكريش نات جانديه تران ثوت الله يو كا ار ندهما يون ازنا اديم سي Me vrejmë se si kur përëndon djeli, se si ersira e ka plon do të të horizontin njërë graduale. Edhe sa më shumë që bëhat terë edhe bëhat natë, aq me te përëdim se është afrukush, lindja djelit edhe mëngjesi. Kështu pra dhezër duhet të jemi të bindun, se ardhmja i përket islamit mirë po, prej te e kërkohet që ti me i kry obligimet e tua, fetarisht, dhe mund që i kërkon prej te e Allahu subhanu wa ta'ala. E si që thamë fillim dersit ajo është që ti me ndryshu vetën tane. Se feja ecë për para me ty ose pa ty. Mirë po ti ke mu marrë në logaritë e Allahu subhanu wa ta'ala, a ke punu ashtu si që duhet më. Në vetën tane a ka praktiku fen, edhe a je mundu me ndihmu fen Allahu subhanu wa ta'ala. Allahu pra si shtam, thot, inna Allahe la ju gajiru ma bi qaumin, hatta ju gajiru ma bi enfusim. Allahu nuk e ndryshon gjendin e një populli, dheri sa ata të ndryshojnë vetë vetën. Pa tjetër vëzër duhet të ndryshojnë vetën tonë. Nga në gjendin e keqe, në gjendin të mirë njërë që edhe Allahu pasaj të ndryshoj gjendin cila Në jemi katandis edhe në ka kaplu. Pazër, kjo ndihme Allah subhanu wa ta'ala që ja u ka premtu besimtarve, nuk është të kurzu me një gjendje, më thonë me një vend apo me një kohë, jo. Pra, kur do që besimtarët e praktikojnë fejnë Allah subhanu wa ta'ala ashtu si gjithuat, kam i ndihmu Allah subhanu wa ta'ala. Pa marë parasysh vendin, pa marë parasysh kohën. Dhe si shtam dhe premtimi Allah subhanu wa ta'ala gjithmonë vjenë. Pra ligjet e Allahut çka kur nuk ndryshojnë. Mirë po, Allah subhanahu wa taala i ka caktuar disa gjëra të cilat i mbrojnë muslimanët që ata mos merran dëshpërim. Edhe në anën tjetër mos merran fitne, mos merran sprova. Pse vëllazër se nëse shikojmë historinë, dhe lexojmë historinë vrejmë, do thotë përvoja të hidhura, të cilat kanë kalu vendet islame. Vrejmë dhe lexojmë se çka ju ka ndodhur muslimanëve, do thotë kur ata janë larguar prej fesë Allahu subhanahu wa taala. Pastaj se si Van këtë gjendje të ranë, Allahu ja ka ndryshu për të mirë, kur ata ju kanë këthuj fest, Allahu subhanot, edhe Allahu i ka ndihmu kunder armishve tyne. Pra, e ardhja i përket islamit, mirë po, para prakisht do të meditë se edhe sprovimi qenë ka ligje Allahu subhanot. Pra, pa tjetër musliman do të me kalu në për sprovim, në për testim. E Allahu thotë, wa lekad feten në ledhine min qablihim. Fidhëm ishtë të elif lamim, e hasi ben nasu, e ju treku, e ju kulu, amanna, wa hum la juftenun. Thot, a mendoj njerëzit të lihen qetë, pasi kanë thonë ne kemi besu, e të mos vihen sprovë, thot, Allah, wa lekad feten në ledhine min qablihim. Ne thot, Allah, i kemi testu, i kemi sprovu ata që kanë qenë para tyre. Pse, thot, fe la ja'lemen në Allahu ledhine sadiku. Njërë që Allah t'i daloj se, bon, t'i shpërfaq, Allah, se kush jenë ata që përthojnë të vërtetën. Wala ya'lamun al-kadhibin, edhe ti shpërfaq ata që janë gënjeshtar. Pasi patjetër duhet me kalu në për sprova. Sprovat i paraprin ndihmës të Allahut subhanahu wa taala. Për arsye kur është pyetur Imam Shafiu rahimahullah se kush është më i miri, kanë thënë njeriu i cili i jep Allahu do thotë pushtet në tokë apo njeriu i cili fillimisht ka sprovohet, ka thënë la yumakkanu hatta yubtala. Ka thënë s'ka mundësi njeriu me janë ndihmë Allahut pushtet apo pozitë tokë pa u sprovu. Pra dyja të vinë bashkë, janë ndërlidhura njana me tjetërën. E në vëzër e dim se sa shumë Allah subhanu wa ta'ala i ka sprovu besimtartë gjatë periudave ndryshme kohore, e mas shumë të i prejtyre i ka sprovu pejgamberët. Edhe pasaj ka ardhihme Allah subhanu wa ta'ala. Kur, thëtë Allah, wa gja'alna minhum e imme, thëtë ne kemi ba prejtyre pra e imme, imamlarë, që duan i pri njerëzve për para në fejnë Allah, jehdune bi emrina, që i uzojnë tjertë me urdhra tanë, Mirë po kur thëtë Allahu lemma sabaru, kur janë tregu durushëm, wa kanu bi ajatina yuqin. Edhe kanë qenë bindun në fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Për dhe njeri logikshëm, njeri menshëm, e din se nuk ka mundësi me jarë ndihme Allah subhanahu wa ta'ala pa uspravu. Mirë po besimtari, të të me kanë i tilë që mos me i përshpejtu dhënë dhe rezultatet. Me kanë person i cili është i matun, është person i dhëvan jo i ngutun, Nuk ngutet, mirë po i shikon mirë, qashtet i shikon mirë, dhe më thonë rëthanat edhe pasojat, përfundimet, pasaj pashu i merë shkacet. Shkacet cilat i asigurojnë ndihme në Allahu subhanahu wa ta'ala.
Do i të marrin vëllezër disa argumente që e tregojnë këta që e thën, do të se e ardhmja i përket Islamit, thot Allahu subhanahu wa taala thot yuriduna an yutfi'u nur Allahi bi afwahihim. Thot ata jo besimtarët të dëshirojnë ta fikin dritën e Allahut me gojët e tyre. Thot wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafir. Mir pa Allah nuk pranon asgjë tjetër veçse që ta plotësoj dritën e tij, pra fenë e tij. Edhe nëse një gjatë e tillë e urrejnë jo besimtarët. Fët hua lëdhi arsële rasulehu bil huda wa dinil haq. Se Allah është ai cili e ka dërgu të dërguarin e ti pra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Fët me udhëzimin edhe me fenë të vërtetës. Pse fët li udhërahu alat dini kulli. Njërë që fenë islame ta bëjt triumfuse me gjitha fetë. Walau kariha al mushrikun. Edhe nëse këta e urrejnë mushrik. Ngjashëm ajeti me ngjashëm këta Allahu thot në fund wa kafa billahi shahida. Mjafton Allahu si dëshmues. Për këta që e ka thënë Allah. Ozër ajete të shumta që janë në këtë temë Ibn Kathiri rahimahullahu dietar i madh i tefsirit kur e shkaron këtë ajet e shpjegon thot këta thot jo besimtar prej paganëve edhe i tharëve të librit thot dëshirojnë me e fik dritën e Allahu subhanahu wa taala. Thot me e fik thot me zhduk ata me cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam udhëzimin edhe hakun. Duke debatu, duke do thot shfaq dyshime, duke shpif për fenë Allahu subhanahu wa taala. Mirë po çfarë thot Ibn Kathiri thot shembulli i tyre, thot është sikur shembulli e personit i cili mundohet me e fik diellin me frymën e tij. Pra ka mundësi vëllezër me bën një gjatë të tillë, thot kjo është e pamundshme. Kështu është thot edhe me atë cilën e ka dërguar Allahu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Patjetër ka mu shfaq, domon ashtu si shfaqet ka drita e diellit. E cila thot është dritë e tillë që çka i përfshin gjitha vendet. Kështu do thot vëllezër pra edhe me fen islame. Pazar armiqtë e islamit padyshim që bajnë kurtha. Mirë po, kurthat e tyre do thot janë përfundim, janë do të kanë një afat. Edhe Allahu do thot nuk ja mundson gjitha kurthat edhe planet e tyre që ata me i realizu. Pse? Se Allahu vëllezër ka garantuar që ka më ruajt këtë fe. Kjo është premtim prej Allahu subhanahu wa taala, është ligji i Allahu subhanahu wa taala që me ka Allahu ku më plotsu dritën e tij, pra fenë e tij, edhe ardhmja i përket Islamit. Vëllazër, do t'i përmendim tash disa hadithe që tregojnë, do thotë për këtë që e përmendëm, që janë hadithe vërtet përgjithëse se si feja islame do thotë do të jetë fe triumfuese me gjitha fe tjera, edhe përfundimi do t'i përket asaj. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith që e transmeton Muslimi nga Aisha radhiyallahu anha, thotë kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë la yadhhabu al-lailu wan-nahar. Nuk do të shkojë nata edhe dita, do nuk do vjen kiameti thotë hatta tu'bada al-lat wal-uzza. Derisa të kthehet edhe një herë adhurimi ndaj Latit edhe Uzzas, siç ka qenë kohën e ignorancës. Thot Aisha thotun i thash oj dërgumi Allahu thotë un kam menduar se kur Allahu e ka zbrit këtë ajet on huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa din sa Allah është ai cili e ka dërguar pejgamberin e tij me udhëzimin e fenë vërtet deri në fund ajetin që e lexuam më herët thot anna zalika tamman kam ndu se mas ka kthim kufër edhe në shirk njerëzve thot pejgamberi sa sem thot innahu sayakunu min zalika ma sha Allah kështu do të jetë as sa don Allah thot thumma yab'athu Allahu rihan tayyibatan pastaj do të shfalë para kiametit thot Allah do ta dërgoj një erë të mirë një frymë të mirë thot فتوفى كل من في قلبه مثقال حبه خردل من ايمان فذا يمر شبيرتين سيتليت بسيمتاري سيتسد نزامرن اتي اكا امقا ايمان سا غريمسا فتيبقى من لا خير فيه باساي دوت مسن دوت وتم اتا نيرز سيلت نو كا كور فار خيري باترسيش يان تكشي فت فيرجعون الى دين اباي ادي كثين فيست بارو وان كثين ادي نيرز شيركوت ادي كثين اني ادي نيرز كفر. Ky hadith vëzër, që po të regon? Po të regon se kjo fe ka me mbejnë deri në ditën e kiametit. Edhe se këtë fe kanë me bart ajo që njët me emrin e Taifetul Mansura, El Firqatul Najje, pra grupi i shpërtum edhe pala endihmuar prej Allahu Subhanu Wa Ta'ala. Mirë po, kur të janë urdhri Allahu Subhanu Wa Ta'ala, do të para kiametit, Allahu e qënje erë dhe ja merë shpirtin këtune besimtarët mirë, edhe pastaj mbesin do të vetëm ata njerës më të kësi edhe mbi ta ndodhë pastaj kiametit. Po shtë vëzër edhe hadith e tjera të shumëta, në cilat na përgëzon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i ka përgëzuar fillimisht shokët e tij se muslimanët do të hapin vende ndryshme të botës. E këto janë padyshim prej shenjave të profecisë, edhe që tregojnë për vërtësinë e fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe se ka ndodhur ashtu pikrisht si ai si ka lajmëruar. Pasi muslimanët fillimisht kanë më shliruar si vëdhësën arabike, pastaj vendet e Shamit, pastaj Irakun, pastaj Jemenin, pastaj Egjiptit,
gjitha këto kanë ndodhë. Edhe gjitha këto i kanë pa musliman, do thot, me sytë e tyre. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith vëzër, ju ka thonë shokët vetë, thot, të gëzune gjezirët al Arab, fe jeftahu Allah. Thot, kini me luftu, kini me ba lufta për me shliru, do thot, si u dhejse në arabike, thot, Allah kom ja u mundësu, anë që mu përhap islami, thot, në gjithë si u dhejse në arabike. Thumë me tharise, fe jeftahu Allah. Pasaj edhe vendet e Persis, edhe këtu kini Allah kumë jep ndihmë, pa ashtu pas vendet e Bizantit, pasaj ka thënë thumë me të gëzun e dëgjal, kini me luftu pa ashtu i muslimat edhe me dëgjalin, edhe Allah kumë jep që ka ndihmë kundër ti. Rëshikon e dheze, pra, gjitha këto në apin me kuptu se e ardhmja i përket islamit, dhe si muslimat kanë me kanë deri në ditën e kiametit, kur kur s'ka me mujtë s'ka me i zhduk muslimat, për kundër azi kanë me korë fitore ndaj armiqve tyre. Pa Islami vetë komo përhap në këtë sipërfaqen e tokës, siç thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot inna Allaha zawa li al-ard. Po vërtet se Allahu subhanahu wa taala thot, "Ma ka tubu tokën, ma kam shtjellë domethën tokën dhe të kam pa." Thot faraitu mashariqaha wa magharibah. Edhe i kam pa anën lindore të saj edhe anën perëndimore të saj. Thot wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha. Dhe kam pa thot se pushteti, sundimi i umetit tim do të arrijë në atë pjesë ku Allah do thot ma ka të bu prej tokës, pra në lindje edhe përëndim. Mi po, jo vetëm ve kaqë vëzër, ka të regu për jamës amë që islami ko me përfri tërë ruzullin toksor. Edhe ka thanë, lejë blugënë në hadhe lë amrë, ma belëgë lejluën në harë. Thot, kjo qështje, pra feja islami, thot, ko me arrit aty ku arrin nata edhe dita, ku arrin nata edhe dita, në këtë ruzullin toksor. Thot, wala yatrukullahu bejte madarin, wala wabarin, illa adkhalahu hadhe din. Nuk kom e lan Allahun shpi, nuk kom e lan Allahun shpi në si përfaqen e tokës, veç se kom e shtin ta islamin. Kështu pra ka të regu pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith, sahih. Po ashtu dhe zër hadithet të tjera, shumë ta që janë mutawatir, pa që janë transmitu në gradën matë lartë vërtetsis, që të regojnë për ardhjën imam Mehdiut, që është njëri pra prej familjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Emrin e ka sigur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që është pri pasardhësve të Fatimes, Aliut të Fatimes, gjithsesi të pri pasardhësve të Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, që është person reformues, person që ka frikë Allahun subhanahu wa taala, person shumë i devotshëm musliman i mirë, që ka më kthy drejtsinë tokë pasi që është mbush ka me padrejtësi të shumta. Siç thot pejgamberi sa në një hadith, thot la tamtali an al ardu juran wa dhulma, thot toka ka më mbushet me padrejtësi dhe zullum, thot fa idha muliat juran wa dhulman ba'atha Allahu rajulan minni ismuhu ismi. Thot Allahu ka me e dërgu një person, thot për i pasardhësve të mi, thot emri i tij është sikur emri im, thot jam lauha qistan wa adlan. Ka me mbush me drejtësi pra tokën, kama amuli adh-dhulman wa udwana, ashtu siç është mbushur toka aso kofra me padrejtësi edhe me armiqsi. Pasi që tha këto vëllezër na japin me kuptu se ardhmja i përket islamit. Madje siç tham edhe dëgjalli kur vjen, muslimanët kanë me korë fitore kundër tij. Edhe vet ka tregu pejgamberin se zbret Isa alayhis salam i biri Mariemes, edhe e vret Dejallin, edhe kështu muslimanët korrin fiton. Çështja tjetër vëllezër që duhet ta kemi parasysh sa i përket kësaj pra se ardhmja që është për islamin, kjo duhet më kanë si lloj nxitje për neve që na si musliman duhet më punu për këtë fe të Allahu subhanahu wa taala. Pra siç tham, na po e vrem se e ardhmja i përket islamit është diçka e pashmangshme, edhe Islami ka më kanë fitues, edhe triumfues, mirë po, prej te edhe mëna e kërkohet se çka kërkohet është çka ke bati për fenë Allahu subhanahu wa taala. Për këtë kemë të marrim pyetje Allahu subhanahu wa taala. Çështja tjetër vetë që do ta kemi parasysh është se ne fenë në Allahu subhanahu wa taala ta marrim prej burimeve të pastërta, pra ta marrim nga Kur'ani, ta marrim nga Suneti, ta marrim nga ixhmaja konsensusi i selefit brezave të parë të Islamit. Thot edhe ta kuptojmë Kur'anin edhe Sunetin ashtu siç e kanë kuptuar brezat e parë të Islamit. Gjitha çështjet, von çofshin çështje të mëdha apo të vogla, besimin, von adhurimet tona, çdo gjë ta ndërlidhim thot me Kur'anin, fjalën e Allahut, Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe me brezat e parë të Islamit. Fashto vëllezër, me ditë sa është e rëndësishme që ne ta ndihmojmë Islamin është edhe të mësojmë për fenë tonë Islamin. Thot, me lexu sa më shumë për fenë islame, me prezentu në gjithrata ku mësohet për fenë Allahu subhanahu wa taala. Pastaj, si që thamë edhe në fillim dersit, me kanë stabil, qëndrushëm ju përmbajt islamit, qoftë në besim, qoftë në kryer në adhurimeve, qoftë anën e moraleve, qoftë anën e edukatës e kështu me radhë. Kjo është vëzëra e piknisja, pa dyshim piknisja e ndihmës, ndihmës e Allahu subhanahu wa taala që jo ka premtu besimtarve. Allahu vëzër thot,
inna lanansuru rusulana, thot vërtet Allahu thot ne gjithsesi do t'i ndihmojmë të dërguarit tan, walladhina amanu, edhe besimtarët, fil hayatid dunya, në jetën e kësaj bote thot wa yawma yaqumul ashhad, apo ashtu edhe ditën kur parashiten dëshmit pran ditën e kiametit. Çështja tjetër vëllezër që duhet ta kemi parasysh, siç e përmendëm atje në fillim dersit, që patjetër duhet të ketë urdhrim për të mirë edhe ndalim nga e keqja. Patjetër pa vëllezër me thon duhet të ketë edhe thirrje drejt islamit me përhap të fe madhështore në mesin e njerëzve. Mirpo siç tham, me përhap fen e pastër islame. Kjo është prioriteti i të gjitha prioriteteve, vepra më e mirë që mundesh me basi musliman. Thot Allahu men ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Kush është më fjalë mirë se ai i cili i thret njerëzit drejt fesë Allah subhanahu wa taala, wa amila salihan, bën punë të mira, wa qala innani min al muslimin, dhe thot un jam prej muslimanëve. Thazë me thirr njerëzit drejt kësaj feje të pastër, kësaj feje madhështore, drejt vlerave që kjo fe ju afron atyre. Ju tregon se kjo fe është zgjidhje për çdo problem që ju parashitet njerëzve në jetën e kësaj bote. Është dritë, siç e ka thujt Allahu, pra, ti e morëm ajetën, është dritë prej Allahu subhanahu wa taala, është udhëzim. Është zgjidhje. Andaj ju ofron njerëzve vetë këtë zgjidhje, edhe i afron te feja Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo vëllezër tash në kohën cilën po jetojmë, padyshim që është bërë shumë e lehtë. Po kjo alhamdulillah to rrjetet sociale. Po to teknologjia e avancuar e ka lësuar një gjatë të tillë se te për mi. Mundesh do thot me ndihmu fejnë Allah subhanu wa ta'ala se cili si pas mundësive që i ka. Qështja tjetër vëllezër, si shtam edhe në fillim dersit është që nëse dëshiroj me ndihmu fejnë Allah subhanu wa ta'ala, duhet me i marë dhe shkashet. Po në gjdo shkak cilin Allah e ka ba dhe ka caktu si shkak, për marë ndihma ati, ne duhet me ndërmarë atë shkak. Për ndryshe nuk vjen ndihma Allah subhanu wa ta'ala. Nuk vjen, duhet na vetëm duke ndru. Pa tjetër duhet me punu vëllezër. Dhe një shkaqe teorike dhe një shkaqe praktik. Në fillimisht dhe si shtam duhet me përmirësu vetën ton, duhet me praktiku fen në vetën ton, familjen ton, rrethin ku jetojmë, mu kap fuqimisht për fesë Allah subhanu wa ta'ala. Si shtetë Allah, khudu ma atajnakum bi kuwe, mërë në atë që ne ja o kemi dhanë juve, thët, me seriosisht, në më, me fuqime kap, me rok. Pastaj, edhe në çdo çështje tjetër vëllezër që ndërlidhet edhe me aspektin e dunjallahut, qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin e mjekësisë, qoftë në aspektin domthonë çfarë do qoftë domthonë që ndërlidhet me ndihmën e muslimanëve, ne duhet me marr atë shkak. Nëse dëshirojmë me marr ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Përndryshe, ne nuk e meritojmë ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Se Allahu ka bë kushte që me marr ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Në kushte që ne duhet me plotsu, sikur në aspektin fetar, sikur në aspektin e dunjallahut. Ka mësi që ti do thot në aspektin e fetari ke plesu ato kushte, mirë po nëse ke dështu në aspektin e dunjallahut, atër nuk vjen ndihme Allah subhanu të. Pejgamberi sa në thot, el mu'minu lë kawi u khajrun me ahabu ila Allahi min el mu'mini dhaif. Të regon se kjo feje vëllëzër është feje fuqis, feje forcës. Sikur në aspektin fetar, trupor, pashtu në aspekt e tjera. Thot pejgamberi sa në thot, besimtari i fuqishëm është më i mirë, më i dashër të Allah se besimtari dob. Edhe pse thot, fi kullin khajr. Se cilin e për tyre ka khajr. Allah dhe zërë thënë në Koran, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Thot përgatituri kundër tyre, kundër armiqve tuaj, thot aq sa keni mundësi prej fuqisë. Patjetër vëllezër duhet të ketë përgatitje fillimisht të muslimanëve. Patjetër pa vëllezër muslimant duhet mu bashku rreth vërtetës. Muslimant duhet mu bashku edhe mu fuqizuar në mënyrë që me dalë prej kësaj gjendje në cilën janë. Çështja tjetër vëllezër, e cila ndërlidhet me atë se a dëshirojmë ne ta ndihmojmë fen Allahu subhanahu wa taala, e përmendëm kalim se atje në fillim, do kur të famë se duhet të përhap dashuria në mesin e muslimanëve. Edhe kjo është e ngjashme me thotë, do thotë duhet të ketë vllazërim vëllezër mes muslimanëve. Duhet me ndjenë si musliman, do të thotë si umet, jemi një. Jemi një umet. Ma ne kemi një fe, e kemi një Zot, një të adhurum për Allahun subhanahu wa taala, e kemi një Kur'an, e kemi një pejgamber. Adhurimet i kemi të njëjta, e kemi një qibël, ka kthehemi gjatë adhurimeve tona. Allahu thot wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Kjo është kjo fe e juaj është një fe e vetme. Wa ana rabbukum fa'budun. Unë jam Zoti juaj, thot Allah, andaj më adhuroni vetëm mua. Allahu thot wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kapuni gjithë ju për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Pazër Islami fran afrat në bashkim, në unifikim dhe në ndalon nga përçarja. Mirë po kuptohet vëzër bashkimin, jo kur themi mu bashku, jo çfarë do lloj bashkimi.
Do të kuptohet, Islami edhe Suneti na thrasin bashkim. Mi po në çfarë bashkimi? Çfarë parime do të më di dhon ku mu bashku? Se përndryshe do të ndodhë përçarja, edhe përçarja është ka e pashmangshme. Vazër, me përmbyllë tha, themi që se cili njeri ka mundësi me ndihmu fejnë Allahu subhanu wa ta'ala. Askush nuk lirohet për kësaj përgjegjësie. Dikush e ndihmon fejnë Allahu subhanu wa ta'ala me lutjet e ti, që ja drejton Allahu subhanu wa ta'ala. Dikush e ndihmon fejnë Islame duke qajt, duke friku prej Allahu subhanu wa ta'ala. Dikush e ndihmon Islamin vëllezër me dijen që ja ghep Allah, me argumentet e ti, me debatet e ti që i bën për me mbrojt fejnë Allah subhanu wa ta'ala. Dikush duke i thirë njerëzit tjerë drejt Islamit duke u zu, dikush me pasurinë e ti, dikush me trupin e ti, dikush me pozitën që ja ghep Allah, kështu me radhë. Gjitha këto vëllezër bëjnë pjesë të ndihma ndaj fesë të Allah për Islamin. Allah thot, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Padyshim se ata që janë përpjek, kanë dhënë mund të madh për çështjen tonë, thot Allah, për hir tonin, thot ne Allah, ne do t'i udhëzojmë gjithsesi rrugëve tona. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Dhe vërtet se Allah është me bamirësit. Atë çështja tjetër vëllezër është që me përhap sa më shumë mesin e muslimanëve optimizëm. Nëse, si që thamë, e ardhënja pra i përket Islamit. E me ditë se feja Islamit dhe thotë kur nuk e mushdu nga ruzulli toksor, se këta ja ka jepë Allahu pejgamberit sasëm. Ka kalut pejgamberit sasëm, Allahun subhanu wa ta'ala që mos mja mundësu kur armiqve të Islamit me e zhduk Islamin edhe muslimant edhe ju ka përgjigjë Allahu kësa i lutje. Andaj vëllëzër, për kjo që është i është diska që ka përfundu pra Islami, kur nuk e mushdu nga si përfaqja e tokës. Gjithmonë ka me pasi që morë musliman dherin ditin e kiamet. Po umeti islam vëllazër është umet i cili vazhdimisht lind. Nuk është umet steril, i cili domthon shkon drejt zhdukjes, jo, vazhdimisht shkon duke ushtu. Edhe domthon si janë disa transmetime është sikur shiu. Por sikur shiu që nuk dihet domthon hajri i tij a është në fillim, a është në fund. Shkon Allah vëllazër thot wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin. Innahum lahum al mansurun. Tregon Allah do thot se Allahu ka dhënë premtim edhe gjykim që ndihma Allahot do tjetë për të dërguarit e ti. Pra pa tjetër vëllëzër, për të dërguarit e Allahot subhanahu wa ta'ala. Edhe pashtu, këtu hynë edhe kushdo që i pason pejgamber të Allahot subhanahu wa ta'ala. Dhe thot pejgamber sa më thot, la jazalu Allahu jagrisu fi hadhe dini gërsen. Thot Allahot vazhdimisht, mbjell në këto umet, sikur bima njerëz, dhe më thot, vazhdimisht sjell njerëz të ri, thot pse thot jesta'miluhum fi ta'ati, që i shfrytëzon Allahot mbindjen ndaj ti. Shërbim ndaj Allahot, shërbim që ka ndaj fest Allahot subhanahu wa ta'ala. A dhe vëllezër musliman nuk duhet me ranë dhe shprim, për mi besu fjalëve të Allahut edhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se kjo fe është ajo cila feja e cilës i përket ai fe që i përket e ardhmja. Pra ardhmja është për Islamin, Islami do të triumfojë padyshim, mirë po siç tham, musliman duhet më marr shkaqet. Do të më marr shkaqet që me arrin ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Allah thot: "Wa la yansuranna Allahu man yansuruh." Allah gjithsesi do ta ndihmoj atë i cili e ndihmon Allahun. Inna Allaha la qawiyyun aziz, vërtet se Allah është i fuqishëm. Do thot edhe është krenar, është i lartësum. Po azër, na duhet me dit, pare se me përmbyllë do thot këto që e tham se, nuk kemi vëllezër krenari pa Islam. Nuk kemi krenari pa Islam. Pra, vëllezër duhet me kanë tilë që ne si musliman me e pasat personalitetin ton, identitetin ton. Pa mos me kanë për, vëllezër njerës që vrapojnë pas kulturave, ideologjive të huja, që nuk kanë bëjnë fare me fejnë islame. Nësë me kanë dhezër njerë që vetëm pasojnë verbrisht, qëfar do që u shfaqet, jo. Mirë po, si musliman ti e ki identitetin ton, e ki Kur'anin, e ki sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e ki metodologjinë e brezave partë islamit. Kjo është dhezër e krenaria e vërtet. Edhe musliman kur nuk munën dhezër me kanë krenar nëse nuk i përmban fejës tyne. Thot Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, thot nahnu ummetun e azzen Allahu bil Islam. Thot ne jemi ummet, popull që Allahu thot na ka bakë krenar, na ka fuqizu, na ka ngrit për mes Islamit. Thot fe mehme btegajnë el izzet e li gajrihi e dhellen Allah. Kur dhe që na muslimon mundohemi me gjetë krenari, kërkojmë krenari dikun tjetër përveç Islamit, thot Allahu ku me na pushtru. Kërë dhe realitet, si që dhe po e shojmë. Thot dhe nuk ka mburje tjetër, nuk bon mu mbur ti me diska tjetër përveç Islamit. Tër mburja, tër krenaria duhet jetë me fejnë tonë. Nërsa çdo mburje tjetër përveç islamit është prej çështjeve të gjahiljetit.
burja, do thot me kabilen tanë, me fisin tanë, burja me nacionalizma ndryshme, burja me humanizma, ideologi tjera, jo vlezër gjitha këto, do thot janë për çështjeve të gjahiljetit, ignorancës, sepse ti je musliman edhe do të mumbur me islamin që ta ka dhuru Allahu subhanahu wa ta'ala. E ne në fund vlezër e lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na bëjt fort, na bëjt që ndryshme në fene ti, e lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na mësoj të kuptojmë islamin ashtu si duhet. اللهم الله سبحانه وتعالى جتنا اشتهي دينا خيرت وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.